Hana, pikërisht mbas kësaj deklarate për atë kryeministrit Rama, ishte deklarata tjetër i cili tha se nëse Kosovën do ta sulmojë dikush tjetër, atëherë ne do të jemi pikërisht mbas Kosovës. Pra jemi në mbrojtje të Kosovës. Un jo këtë deklaratë, po asnjë deklaratë nga Zoti Rama nuk është asnjë sinqert, posa atyre cilat i bën, po nuk është asnjë strategjike të drejtën, mirë, po nëse flet diçka mirë për Kosovën, është si lloj forme që të mbaj elektoratin mbrapa, atë elektoratin veç e mbron mbrapa me ndonjë kauzë patriotike, herë kur do kanë fjalë i qik tu i qik atje. Mm-hmm. Me gjithat, në përgjësi sa vije jo vetëm të një zyrtarë i jashtën, si që është Blinken i kategoristet lartë, së dëmës në fushën e spektrit të hierarkisë në Amerikë, po cilë dhe tjetër qoftë dhe bled vjetë të azëm Makroni, mm-hmm. ose fushën nivelli shumë a jodë përsa i përket edhe fuqisë në që kanë në Balkan, Rama gjithë mund të mbojë anën e tyre. Nuk e dinë se ka qenë kështu, jo, nuk e dinë, në fakt e dinë, mi po dyshoj se ka qenë kështu në kohën kur në kryet të Kosovës ka qenë Zoti Thaçi, ose në kryet të cilës, kur në kryet të Kosovës ka qenë Zoti Haradinaj. Me gjithatë, pozicionit ti ishte me i lehtë, përshkak se Zoti Thaçi, as Zoti Haradinaj, as një lider i me pashin Kosovës nuk ka shkaktuar themi tërmet atë sa shkakton Zoti Kurti me vendimet e tij. E qartë, por Hana, ti sot si ishe raportet midis Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Kosovës? Atër, qka mund të themi është se qeveria e Kosovës, pushtetarët që janë sot në pushtet, po tentojnë në mënyrën e vetë, në formën e vetë që ta kamuflojnë faktin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të zemëruara me vendimin e fundit. Dhe unë mendoj se kamuflazh është edhe fakti se ata thonë se po problemi është se nuk jeni koordinuar me neve. Unë besoj se ata kanë në thelb problem me vendimin si të tillë, për shkak se ankesat e klitjet e shumicës së komitetit sërb në Kosovë i marrin si të mirëqena. Pra unë mendoj se kanë probleme me substancën, me esencën e tërsi të vendimit, se sa me çështjen a është koordinuar për këtë datë, a është koordinuar për datën tjetër. A është koordinuar për kaq afat marrje masash, apo për afatin tjetër. E kam thënë herën e kaluar e them prap. Aq sa është fleksibile qeveria e Kosovës që të shtyjë datat e caktuara që qytetarët serbë në Republikën e Kosovës të kenë mundësi të adaptohen dhe të përshtaten me ndryshimet në legislativ, aq kanë qenë gjithmonë fleksibil serbët me vendimet se atë janë marrur për cilat janë ankuar, por ankesat të tyra kanë qenë, kanë pasë në mbrapa agent politike. Agent politike të Beogradit, unë kështu vazhdoj të mendoj. Pra ata kanë qenë kundër mbajtjes, ne si qeveria e Kosovës, po them ne, se jo se unë jam përfasus qeverisë Kosovës, po kam fjallin, qeveria e Kosovës ka vendim të thënë, që të mos mbahen bisedat e Serbisë këtu. Qytetarët e Serbisë kanë qenë shumë të indenjuar. Ambasada e Amerikës është treguar po ashtu indenjuar, megjithatë ato sjellje nuk mbajtin. Dhe revolta e tyre u gënasht. Domethënë kaloi. Njëjtë ka ndodhur me çështjen e targave. Është bërë shumë histerike. As dramatike jo, gjuna ka qenë puro histerike. Megjithatë targat u vendosën dhe u ambientuan shumë lehtë të qasshëm këtë ndryshimi. Unë besoj që njëta do ndodhë me dinarën. Me gjithatë, histeria po vazhdan. Do të kisha dorë me dhëtë shumë që këtë histeri nga ana e, jo vetëm departamentit Amerikanë, po asë të ambasodës Amerikanë, po në përgjësi nga gjithë liderët e ndryshëm të shtetive të ashenim edhe për rastin e Banskës, edhe për rastin kur për shembul kryuën struktura paralele në Kosovë nga ana e servisë.